Harta e re territoriale nuk është aspak e studiuar për të shërbyer qytetarve, kështu e cilëson miratimin e reformës territoriale kryetari i Degës së Partisë Demokratike në Fier, Luan Baçi. Sipas tij, infrastruktura rrugore e amortizuar në zonat rurale nuk e lejon shërbimin cilësor të qytetarve. Për Luan Baçin, ndarja territoriale ka mangësi në mënyrën e strukturimit dhe është miratuar pa përcaktuar funksionin e njësive që do të mbeten. Dhe duke marrë parasysh këtë infrastrukturë që ne kemi sot, do të thoja që kjo reformë është vërtet jo e pranueshme për qytetarët fjerak dhe të rrethinave të veta. Reforma e tillë mund të ishte reformë për një vend të zhvilluar dhe një vend në zhvillim. Kësaj ka insistuar Partia Demokratike gjithmonë. Një reformë për një vend që është në zhvillim është një reformë shumë e thellë për t'u bashkuar gjithë rrethinat një bashkie siç është Fieri me një distancë shumë të madhe. Akoma nuk di njerëj në këtë drejtim se si do funksionojë, se si do jenë të organizuara këshillat, se si do jenë të organizuar gjithë ky komunitet, gjithë kjo njësi vendore kaq e madhe, në çfarë mënyrë do të funksionojë. Kreu i Partisë Demokratike së Fierit nuk ka lënë pa komentuar as vendimin më të fundit, atë për kodin IMEI. Ai e ka cilësuar shkeljet të drejtave të njeriut, duke argumentuar që qytetarët do të jenë në rrezik edhe nga hakerat që mund t'i përgjojnë lehtësisht bisedat e tyre. Nuk e kuptoj rëndësinë që duhet ketë përse këto telefon duhet të jenë që të gjithë të regjistruar dhe kush e merr emrin e individit. Gjesa janë të regjistruar, bëhet regjistrimi, kontrabanda luftohet shumë kollaj. Absolutisht ka shkelje të privatësisë, duke ditur kodin email, unë do thoja që kjo vihet shumë lehtësisht në përgjimin individi me anë të telefonit, vihet shumë lehtësisht jo vetëm nga organe kompetente, por do thoja edhe nga njerëz të talentuar të elektronikës që në kohën e sotme janë me shumicë. Kjo do të thotë që çdo njeri të jetë i survejuar kohën, vendin, lëvizjet që ai bën. Në reagimin e tij nga Selia Blu e Fierit, Baçi është ndalur edhe në vjedhjen e Bankës së Shqipërisë, duke përdorur një gjuhë të ashpër në lidhje me masat që duhet të marrë drejtësia.